Hi there. I am Chum Chum. Scari cuar, dale? 1, 2, 3, ia. 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Është prishur kjo. 1, 2, 3. Hajde këndoj me Ramsam Sam bashkë. Merë të ndin ti. 1, 2, 1. Ramsam Sam, Ramsam Sam, guli, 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 Ramsam Sam. Arabi, arabi, guli, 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 Ramsam Sam. Bravo, Lura! Arafi, arafi, guli, guli, arafi. Bravo, Lura. Tani çka këngë do këndojmë tjetër? Çka këngë është kjo, se kisha dëgjuar në një herë? Ha, vazhdo. Eja, eja, bash në arë. Ri, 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 u blem në me, eja, bashë. Barë? Barë. Trin, trin, trin. Ri, u blem në me, eja, barë. Trin, trin, trin. Bravo! Bravo, Lura! Je një këngëtare mrekullueshme. Bravo, shpirti. Qa këtim në atë këngën që të kam suar Daja? Si është ta kënga? Ajo që di Lura. Laj, laj, krytësiro sa më duket apo jo? Si e ka ajo? Hajde, do marë pushkër me një dorë. Këndoj. Të ndimoj dhe babi? Të këndoj una? Partizani luft për shkonte, ka marë pushkër me një dorë. Partizani luft po shkonte, ka marr pushkën me një dorë. Lura me lodrën po luante, ka marr unikornin mu në kra. Do këndosh me unikornin? Ja. Po qa? Ata po qik faqe babi.